Komisariati i policis Kavaj në bashkëpunim me institucionet të tjera bazuar në informacionet i siguruar nga inteligenca policore për dy shtetas që vidin automjente dhe i të në servisin e tyre për të shitur, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar ripejt. Si rezultativ e prime vetimore të kryra në kuadrë të këti operacioni, janë identifikuar dhe vënë pranga shtetasit me inicialet, më shë 63 vjetës dhe i shë 33 vjeqë ba bebir banues në Tiran. Nga jetimet e kryera, bazuar dhe në shumë denoncimet të qytetarve, mësohet se në datër 22 i 2 2024 në Kapaj kanë vjedhu një automjet tip Range Rover. Në datën 17 i 2 2024 në një pikë për shqitje në automjetve në Shia kanë vjedhu një automjet tip Audi A5, një automjet Volkswagen dhe targat e dy automjeteve të tjera. Po kështu, mbi këta dy shtetas në datën 17 i 2 2023, në Kavaj rëndon akuza e vjedhje së një automjeti tjetër. Gjatë kontrolit të kryer në servisin e tyre në fshatin Prisk, shërbimet e policis kanë gjetur pjesë të automjetit ti për Range Rover të vjedhur në datën 22 i 2 2024 në Kavaj dhe pjesë të një automjeti tjetër të denoncuar të vjedhur në Rinas. Vjojnë hetimet hetimore për dokumentimin e rasteve të tjera të vjedhjeve që mund të jenë kryer nga këta shtetas. Materialet i kaluan prokuroris për veprimet të mëtejshme.